Me datë 16 nëntor starton kampionati i basketbollit për të rinjt. Skuadrat e UTS për balljen e parë ka me Vllaznin, ekip i cili ka treguar se di të luajë mjaft mirë. Trajneri i të rinjve Durrësak Bekim Abrazhda u shpreh për Radio Televizionin Adrianet se objektivat e ekipit janë që të përfaqësohet sa më mirë në këtë kompeticion dhe të arritë të përfshihet në katërshën e më të mirëve të kampionatit, ashtu siç ndodhi edhe vitin e kaluar. Vllaznia është një nga ekipet më pretendente të këtij kampionati dhe shpresojmë që me një ndeshje të parë me një ekip pretendent marrim një rezultat pozitiv. Sa e përgatitur është skuadra e UTS? Skuadra mendoj se është e përgatitur mirë mbi mesatarën. Objektivat tona, domethënë neve nuk japim njeriu objektiv, po objektiva që vej unë me ekipin, me djemtë e ekipit është që edhe këtë vit të marrim pjesë në kaçën më të mirë të ekipeve siç dolëm dhe vjet. Dhe këtë vit nuk është vetëm kjo kaçja, po duam dalim edhe në finale. Ndërkohë lojtarët e UTS shprehen se ndihen të përgatitur për të përfaqësuar ekipin e tyre sa më denjësisht në këtë sfidë, duke qenë se janë stërvitur gjatë dhe premtojnë se do të japin maksimumin në transfertën e vështirë në Shkodër. Është një ndeshje shumë e vështirë, është Vllaznia që vjet fitë dhe play-offin kundër Tiranës, që ne na mundi me 20 pikë. Prandaj besoj se do japim më të mirën tonë, shpresoj të fitojmë. Sa të përgatitur mendoni se jeni? 100%, kemi gjithë verën, tani, dy muajt, shtator në tetor që përgatitemi. Ndihemi optimist për këtë sfidë që po na vjen edhe besojmë se mund të marrim një fitore të rëndësishme në transfer. Sa përgatitur jeni ju dhe sa përgatitur mendoni se është skuadra? Tani, ne kemi gjithë verën që përgatitemi dhe përgatitjet kanë qenë intensive dhe besojmë se jemi të përgatitur për ta fituar këtë sfidë dhe pretendojmë edhe për kampionatin. Të rinjtë e UTS po stërviten intensivisht në ambientet e pallatit të sportit Ramazan Njala në prag të kësaj sfide të parë të kampionatit të basketbollit.